Ndalim tani tek situata e motit edhe pra që kohë jemi duke përjetuar ulje temperaturash, do të shkojmë për të parë se si janë zgjuar edhe si kanë kaluar natën, le të themi, disa prej qyteteve verilindore edhe juglindore të vendit, duke qenë se ka patur një aksident edhe në aksin Korçë Pogrades, gjithmonë për shkak të rreshjeve edhe për shkak të temperaturave të ulta, kështu që nëse kemi Klodin, gazetarin ton në Shkodër, Klodian Zhivani na pret atje këtë mëngjes për t'u lidhur me të edhe mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes Klodi. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Si jeni zgjuar sot në Shkodër? Në Shkodër jemi mirë të paktën, por në zonat e thella të Shkodrës ka patur rreshje dëbore. Nuk duhet themi se ka patur probleme për shkak se niveli i dëborës ka qenë rreth 5 apo 10 cm pa shkaktuar probleme. Në zonat e thella të Shalës apo të Thethit ka patur rreshje dëbore. Njëjta situatë paraqitet edhe në bashkinë e Malësisë së Madhe, ku problemi vetëm është zona e Kelmendit. Përmes këtij emisioni gjejmë rastin e t'i bëjmë apel strukturave të OSHE-s, pasi kjo zonë ka prej disa ditësh pa energji elektrike. Problemet për Kelmendin kanë vijuar dhe vijojnë që në muajin shtator apo tetor, kur rikthehen rreshjet e shiut apo edhe erat e fuqishme. Gjithë kjo zonë gjatë gjithë kësaj periudhe, gjatë muajit dhe në vazhdim vijon të ketë probleme me furnizimin me energji elektrike. Bëhet fjalë për mijëra banor të cilët i kalojnë tonet në të ftohtë. Ndërkohë në bashkinë e Pukës, rreshjet dëbore ka patur edhe në qytet, bëhet fjalë për rreth 10 cm dëbor, por pa shkaktuar probleme. Edhe në zonat e thella të Pukës situata paraqitet e qetë, ka vetëm dëbor, por pa shkaktuar izolimin e këtyre zonave apo ngrica në rrugë. Është lajm i mirë fakti se të paktën jemi në muajin shkurt dhe Thethi, i cili vitet e kaluara ka qenë blokuar që nga fundi i muajit nëntor deri në mars, këtë vit është jo izoluar, pra bëhet lirshëm qarkullimi nga Thethi në drejtim të Shkodrës. Paktën ky është një lajm i mirë që mund të kalosh në Theth dhe janë marrë masa, po nuk e dim Klodi nëse dhe ti ke informacion, janë marrë masat nga policia, janë vendosur postobllogje që paralajmërojnë të gjithë qytetarët, udhëtarët për të qenë kujdesshëm në ato pika ku ngricat edhe rreshjet bëjnë të veten. Po, realisht janë ngritur pika kontrolli, sidomos në rrugët me Dukaxhinin apo edhe Pukën, por realisht deri në këtë moment nuk ka patur probleme. Aksi nga Shkodra deri në Pukë janë dy pika të rrezikshme dhe aty janë ngritur dy postobllogje të policisë nga bashkëpunim, pra policia e Shkodrës me ato të Pukës, për të sinjalizuar qytetarëve që mund të ketë probleme për shkak të ngricave, por edhe vështirësisë që ka ajo rrugë për shkak të mungesës së infrastrukturës. Në rrugën e Thethit, sidomos ka edhe aty një patrullë e cila kontrollon përdorimin e zinxhirëve ose jo të drejtuesve të automjeteve. Ndërkohë, në gjithë këtë situatë, sidomos në zonat e thella, Klodi, si është procesi mësimor, kryet rregullisht apo ka patur ndërprerje? Po, të paktën nga ato çfarë raportojnë drejtoria e arsimit, por edhe bashkitë, mësimi ka vijuar normalisht. Bashkia e Pukës dje lajmëroi se në të gjitha fshatrat e kësaj zone ka vijuar normalisht mësimi. Po kështu raportohet edhe për në fshatrat e Shkodrës dhe të Malësisë së Madhe, por besoj se do të jetë vështirë, sidomos për zonën e Dukaxhinit, atje ku ka edhe më pak banor dhe largësia e nxënësve nga shkolla bëhet fjalë për disa orë në këmbë. Besoj se në këto zona nuk kemi një proces të rregullt mësimor ashtu siç ndodh gjatë stinës së dimrit. Ndërkohë, për një moment kur të tha mirëmëngjes, le të themi gurët e rrugës pedonales prapa u dukën si borë, por vetëm për një sekond. Po, pra. Edhe prandaj na u desh pak të siguroheshim edhe të kontrollonim dy herë të po jo, nuk ka që të ishim të sigurt se s'ishte zbardhur Shkodra. Jo, nuk ka dëbor, është pedonale, janë makina që lëvizin, nuk ka dëbor. Po jo, shkodranët nga që janë aq të pastër dhe e keni bërë rrugën nxixh, është aq e bardh sa duket sigur ka dëbor. Ndoshta është efekti i kamerës, duket nga kamera. Pa. Mendoj që po. Klodi, ne të falenderojmë shumë i dashur që në këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne. Dim që është herë mëngjes, temperaturat janë ndente të ulta edhe për ty ndihet, sidomos kur je jashtë. Urojmë që t'ja dilni mban çdo ditë dimrit të ftohtë edhe të na vi sa më shpejt pranvera, ose atëherë kur ta ketë sahatin, se këto ndryshimet e stinëve sikur s'na bëjnë mirë. Nuk i duam hiç. Faleminderit. Faleminderit Klodi. Gjithë të mirat, ishim me Klodian Zhivanin, korrespondentin e Top Channel në Shkodër, për të na treguar jo vetëm për Shkodrën, po për
rrethinat edhe për le themi gjitha qytezat rreth e kam mendjen te Bora tani. Nuk e di pse. Pa diskutim, por më hyri një ftohtë me thënë drejtën kur po e shikoja. Por aty qëndro te Bora, sërish te Bora do mbeten pasi ka patur rreshje intensive edhe në qarkun e Elbasanit, në malësitë e Librazhdit edhe Prenjasit dhe Gramshit kanë patur rreshje të shumta dëbore, në Steblev të Librazhdit trashësia e dëborës ka arritur në 25 centimetra. Aty ku ka dhe origjinën IMM, në Steblev është gjithmonë dëbor. Ja, këtë mësova për herë të parë pas 4 vitesh Islami, faleminderit. Vetëm për Tepelenën flet. Po çfarë them unë tani? Tepelena bizotron, po lëre këtë mëdhe. Ndërkohë që rruga nacionale në Librazh Peshkopi ka qenë e kalueshme me zinxhir në disa segmente të saj, por ka pasur edhe në Zavalin dhe Gjinar, por nuk raportohen probleme për qarkullimin. Deri tani nuk ka fshatra të bllokuar. Shqyr zotin, ndërkohë që ka pasur probleme me mungesën e energjisë elektrike në Prenjas, ashtu siç Klodi raportoi edhe për zonën e Kelmendit dhe Prenjasi ka probleme me energjinë elektrike dhe mendoni pak sa problem është në këto ditë të ftohta me temperatura në minus dhe me rreshje dëbore që të ketë edhe mungesë të energjisë elektrike. Ne do të kemi tani lidhje të drejtë për drejtë Brunën nga Elbasani që do të na raportoj atë se çfarë ndodh me situatën atje. Është Bruna Kërçyku, gazetarja jonë Top Channel dhe kolegja e këtij emisioni. Bruna, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ku ndodhesh e dashur, se shohim që je diku e pozicionuar me erë. Ndodhem në qytetin e Elbasanit në fakt. Fryn shumë erë dhe është ftohtë, temperaturat vazhdojnë të jenë minus dhe në fakt mëngjesi i sotëm ka filluar të sjell edhe problemet e para pas rreshjeve të dëborës së një dite më parë. Aksi nacional që është edhe më i rëndësishmi Prenjas Qaftan ka filluar trajtimi me krip për shkak të ngricave, nuk ka probleme, dua të theksoj, qarkullimi kryhet normalisht, por herëherë rruga trajtohet me krip për shkak të ngricave. Njëjta situatë paraqitet në aksin nacional Librazh Peshkopi, ku për shkak të ngricave rekomandohet herëherë dhe vendosja e zinxhirëve, ndërkohë në zonat e tjera sigurisht që temperaturat janë nën zero dhe drejtuesit e mjeteve rekomandojnë jo vetëm të tregohen të kujdesshëm, por edhe të përdorin zinxhir. Flasim këtu për zonat si Gjineri, Zavalina, por për zonat e Gramshit, Poroçani, Lenia dhe sigurisht në malësitë e Librazhdit, Stëbleva dhe fshatra të tjerë si Rajca në Prenjas, të cilët janë të mbuluar nga Bora apo Sopoti. Duhet të them që nuk janë rreshje të konsiderueshme, rreshjet janë ndërprer, është vetëm 30 cm trashësia e dëborës në Stëblev, ndërkohë që është kjo zonë që mbulohet mbi gjysmë metre çdo dimër nga dëbora. Dua të them që kemi një dimër të vonuar tashmë, por le të marrim edhe anën pozitive të gjës, përveç faktit që ka mungesë të energjisë elektrike, por nga grupet që kanë qenë në terren është bërë mundur që në një pjesë të mirë të zonave energjia të rikthehet. Sigurisht vazhdon të ketë probleme në disa fshatra të thellë të Prenjasit, por le të marrim anën pozitive. Kjo do të jetë një fundjavë bukur me diell dhe unë ju ftoj të shfrytëzoni këto zona turistike që ne kemi. Ju duhet vizitoni patjetër edhe Gjinarin edhe Stëblevën dhe një dëbor me diell duhet jetë shumë e bukur për të kaluar një fundjavë të këndshme. Kemi mbjellca ara ende nga Stëbleva o Bruna. Kemi mbjellca pem ara, po le të themi që nuk është fiks periudha e dur për të vjedhur. Po unë tani e mësova si ori dhe ti nuk vjen ta vizitosh është. Po pra që ka rrënë në Elbasan. Si s'mahanja ashtu, po jo në Elbasan. Mirë, okay. Po gjithsesi në qarku qytetar të botës. Po më tani e ndjen pa 14 marsin më afër se mua. Besoj me diell, një krem dielli me vete dhe është super e bukur. Pra. Ndërkohë Bruna nuk e di sa minuta të dashur të kreosh baluken, po ka qenë le të themi ditë e papërshtatshme për ta bërë këtë gjë sepse ajo po ikën. Ajo po ikën këtu. Ky është respekti për transmetimin pastaj, ose ndryshe ju do të kishit një gazetare të përgjumur që ju raportonte nga Elbasan. Në atë të ftohtë Bruna besoj që do të ishte dalë gjumi gjithsesi bashkë me erën që e bën pak më të vështirë situatën. Pa diskutim, temperaturat janë tashmë në minus. Ndërkohë Bruna, edhe për të marrë një tjetër informacion, çfarë ka udhëzuar policia rrugore dhe për të kuptuar edhe një herë a ka rrugë të bllokuara, nëse po cilat janë, sepse ka shumë njerëz që do jenë në lëvizje. Nuk ka as rrugë dhe as fshatra të bllokuar. Okej.
Jo, nuk ka as rrugë dhe as fshatra të bllokuar, siç ju thash, nuk është dëbor e një intensiteti të madh. Ka rënë vetëm një ditë, zona më e rënd, le të themi, kur situata më problematike është ajo e Stëblevës, ku dëbora ka qenë rreth 30 cm, por ndërkohë nuk ka, zonat e tjera kanë trashësi më të vogël dëbore. Problemi janë ngricat që në disa vende ku ka rrjedhje të ujit krijohen edhe ngricat në rrugë dhe rekomandohet përdorimi i zinxhirëve, ndërkohë që akset nacionale janë të trajtuara tashmë me krip. Deri tani nuk kemi zona të bllokuara dhe problematika të theksuara. Temperaturat do vazhdojnë të jenë të ulta edhe sipas meteorologëve edhe këtë javë, por nuk do të ketë rreshje, çka do të thotë që situata nuk parashikohet të shkojë drejt përkeqësimit. Sa mirë. Bruna, ne të përshëndesim shumë edhe të falenderojmë që na përsolle këtë informacion në mëngjes. Bruna. Ditë mbar. Gjithë mirat. Faleminderit, më rrëpafshim. Me Bruna Kërçykun nga Elbasani, ndërkohë që shkojmë direkt te Korça, e cila sigurisht në këtë periudhë nuk mund ta imagjinosh dot pa dëbor, megjithatë interesi është nëse kjo dëbor e rën edhe në rrethina ka bllokuar apo jo qarkullimin apo edhe jetesën atje. Të gjitha akset rrugore nacionale janë të kalueshme pa probleme, është raportuar përfshir Kapshtic, Qaftan, Korçë, Qafaqari, Tersek, Leskovik, Korçë Voskopoj, Korçë Goric, si dhe Maliq, Lozhan, Moglic. Megjithatë, për më shumë për në raportuar kemi Dhorjela Çulen, gazetaren e Top Channel. Mirëmëngjes, Dhori. Mirëmëngjes, Dhorjela. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si është situata në Korçë, na trego pak. Ngric, ftohtë, frym pak erë, gjithsesi Bora i jep jeshi Korçës. Në fakt, gjatë mbrëmjes së kaluar, ka patur rreshje të pandërprer të Borës, jo vetëm në zonat malore, Dardë, Voskopoj, Morav, zonën e Ersekës, por edhe në qytetin e Korçës, sikundër mund të duket edhe nga pamjet, ka patur disa centimetra të borë në qytet. Gjithsesi ulja e menjëhershme temperaturave, të cilat edhe në momentin që ne jemi duke folur shënojnë nën 0 gradë Celsius, pra jemi momentalisht -2, -3 gradë, ka shkaktuar ngrica në rrugë. Kryesisht në trotuare është disi më e vështirë situata, është duke u punuar për pastrimin e tyre. Gjithsesi, rrugët edhe për shkak se bulevardet kryesore të qytetit Korçës, edhe për shkak se automjetet kalojnë vazhdimisht, janë të hapura të shkrira, nuk ka nevojë për përdorimin e zinxhirëve. Ndërkohë, edhe në zonat e tjera të qarkut të Korçës është e njëjta situatë. Janë më të vështira për të kaluar sigurisht këto akset e Dardhës dhe Qafës së Qarit, të cilat si çdo herë mbeten të vështira edhe për të menaxhuar dhe për të pastruar nga firmat e pastrimit, për shkak të terrenit të vështirë, për shkak të borës që bie në sasi më të konsiderueshme, por edhe për shkak se fryn erë në këto zona dhe era e përhap përsëri borën, e rikthen atë dhe krijohet një situatë disi më e vështirë për të menaxhuar, por që gjithsesi pa qenë nevoja që të përhapim alarm, panik, situata është mirë. Nuk flasim për borë në sasi aq të mëdha sa të mund të krijohen situata problematike. Me energjinë elektrike ka patur probleme, Dhorjela? Po, dje ka patur gjatë paradites probleme në disa fshatra të thellë të qarkut Korçës, por situata është zgjidhur, pra janë bërë riparimet në rryrjet e nevojshme nga autoriteti përkatës dhe është rikthyer energjia elektrike. Shkak ishte qenë pikërisht era e fortë e cila kishte shkaktuar shkëputje të kabujve. Ndërkohë pas teje, Dhorjela, janë makinat që janë duke lëvizur me le të themi 1 km në orë edhe janë pa zinxhirsisht qarkullimi në qytet. Avash. Jo, të mos harrojmë që jemi në orarin e fluksit lëvizjes pasi fëmijët shkojnë nëpër shkolla. Dhe duke qenë se është ftohtë, edhe prindrit janë të detyruar që t'i çojnë me automjete, të shmangin këtë ftohtin e mëngjesit për fëmijët. Gjithsesi, operatori na ndihmon me pamjen. Në fakt, ne jemi në krah të bulevardit kryesor të qytetit Korçës, bulevardit Republika.
ka lëvizje, është mëngjes, nxitojnë gjithë për në punë, nxitojnë gjithë për shkollë. Është një ditë normale, pavarësisht se Bora ka sillat bukurinë e saj edhe po afron dhe fundjava, kështu që ju lëm të qarkulloni me 1 kilometër në orë edhe nuk po ju bezisim dhe pengojmë më ditë të mbar. Faleminderit Dhorjela Çule për këtë lidhje në mëngjes. Faleminderit në Korçë. Gjithë të mirat me Dhorjela Çulen, korespondentën tonë nga Korça. Do të bëjmë gati për ta përmbyllur këtë lidhje me këto zona këtë mëngjes me Bulqizën. Bulqiza e cila është në fakt përfshirë sikurse një pjesë e mirë e vendit nga rreshtet e Borës ditën e djeshme. Në qytet trashësia ka qenë 10 cm, ndërsa në njësitë administrative siç raportohet Martanesh, Ostren, Trebish, Zerqan, Fush Bulqizë, Shupens, trashësia ka shkuar nga 15 deri në 30 cm, ku edhe kalimi në njësitë administrative që sapo përmendëm bëhet me zinxhir. Pas zinxhir ndërkohë kalohet Bulqizë për Shkopi, në shumë vende të tjera ka ngrica, rreshtet janë shoqëruar edhe me një erë të fortë. Ka patur si pasojë edhe ndërprerje të energjisë elektrike, sikurse u raportua edhe nga Shkodra dhe nga Elbasani, në fakt. Era është e fortë për të marrë edhe një panoramë edhe të qartësohemi se si është zgjuar sot Bulqiza, por edhe për rreth ne marrim informacion tani. Ka ashtu siç u raportua edhe nga Klodi, ka zona të thella në veri, siç ishte Kelmendi, që përveç se mund të vuajnë duke qenë se janë dhe larg zonave të banuara, përveç se vuajnë shkëputjen e energjisë elektrike, janë dhe rreshtet e Borës, ato që shtojnë intensitetin e tyre dhe e bëjnë më të vështirë më pas edhe administrimin e situatës edhe nga institucionet. Shpresojmë që gjithçka të jetë mirë në Bulqizë, edhe pse Bora ka rritur deri në 30 cm, kështu që lidhemi me njëherë me Dëfrim Karaj, gazetari ynë në Bulqizë. Mirëmëngjes Dëfrim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si është situata son në Bulqizë? Rreshtet e Borës, trashësia e cilëve shkon nga 15 deri në 30 cm, në zonat e thella malore dhe ulje temperaturave deri në -13 gradë, në fakt ka shkaktuar mjaft probleme për banorët e Bulqizës. Një situatë e tillë ka bërë që gati shumë fshatra të thella, në zona kombëtare të drejt izolimit, për shkak se edhe në këto momente Bora po vjen. Sa i përket rreshtetve të fundit të 24 orëve, ka pas edhe probleme në linjet e transmetimit të energjisë elektrike, sidomos tek linjet e transmetimit të tensionit të lartë dhe të mesëm. Po thuaj se gjatë ditës djeshme edhe deri sot në mëngjes ka pas ndërprerje të energjisë në gjithë rrethin. Sa i përket problem ka pas edhe në vijimin e punës në mënyrë të krojimit për shkak të ndërprerjes së energjisë, gjithë ka pas mundësi që punojnë motor kompresorët. Po mësimi avion Dëfrim? Ndërkohë mësimi në zonat e thella ka pas mungesë, pas informacionit që kam parë, ka pas mungesë të nxënësve për shkak të rrugës, bllokimit të rrugëve derisa ka filluar hapja nga ana e bashkisë. Një tjetër problem tani ngelet edhe të gjithë rrugët e njësive të administrative që lidhen me rrugën nacionale, pasi kalohet vetëm në zinxhir për shkak të akullit sidomos. Ka ngrica, po. Okej. Dëfrim, ne të falenderojmë. Kjo është situata që ti sapo e raportove, edhe ne të falenderojmë. Ditë të mbar, edhe gjithë të mirat që qëndroni në të ngrohtë. Mor një panoramë të qyteteve ku ka një lloj meraku se si janë zgjuar sot edhe si vjon jeta atje.